Allahu Teala na ka urdhru që të ruhemi prej zjarit dhe ka thonë Ja ejuhel ledhina amanu ku enfusakum wa ahlikum nara O ju që kini besu ruhen e vetën dhe familjet e juja prej zjarit të gjehnamit Wa kuduha nasu wal hijara Lën djekse të së cilit jenë njerëzit dhe gurësit Gjehnami, qëfar lën djekse për dorë? I kemi këta jetë që nga të regon. Nuk përdor dru, nuk përdor qymyr, nuk përdor gaz, nuk përdor naft, plin, qka të du shthuj, as njënë nuk e ka lonë djekse, përveç se do të ketë gurin dhe njëri. E para mendoni se për qëfar zjarit të të mërshëm jemi duke full, kur flasim se ky zjarë do të djege gur, guri do të jetë materja ndese e cila do të mbaje gjallë zjarin e gjehnamit. Kjo ajet e surat e tahrim, ajeti i gjashtë. Dhe Allahu Teala për thëtë, ku enfusakum rune vetën tuaj, po jo vetën tënde, dhe sa për grun, për qiken, për djalin, për familjart e shpis tënde, mos më mërzit. Allahu Teala do të sjell gjehnamin tek njerëzit, do t'ju sjellë gjehnamin. O gji e jo me idhim bi gjehennem, thotë Allahu Teala, dhe do t'ju sjellë atë ditë gjehennemi. Dhe kanë ardhur ajetet e Kur'anit, të cilat Allahu Teala na ka tregu në lidhje me atë ditë, se si do t'na sjellë, si do t'na e bi neve gjehnamin. 70,000 melaqe do të ngrejën gjehnamin, 70,000 zingjir, se tha 70,000 melaqe. Gjehnami do të ngrijet me 70,000 zingjir, hadithin e transmiton muslimi, nësa ju në ti. Dhe se cili zingjir do të ngrejet prej 70,000 melekve. Andaj është ajeti Kur'anit, letë ravun në lëgjahim, ju do të shihni gjehimin, një pra emrave të gjehnamit. Në thashim fillim, vetëm disa për emrave gjehnamit për i përmendi, jëtë gjitha. Një për e ty në është gjehim, do të ashihni gjehnamin, thumë le të ravun në ajnë ljekin, pas taj do të ashihni me ajnë ljekin, me syte ju e kini me po gjehnamin, s'ka birë njone, prej neve që nuk do t'jetë dëshmitar i shqimit në zjarmin e trishtushëm të mërshëm gjehnamit. A dit do të na e sjellin. Dhe kanë mirëshu, njerëz kanë mirëshu gujt e tyne, kanë me të lëshu komt, kur të sheh, qka është të të ardhë, qëfar gjiganti, melek, gjigant, veç barësit e arshit, kujtoni se sajën të mëdhej, ka anë hadithet Rasulullah s.a.s. mes, qëtu, pulpës vish, dhe supeve, 500 vjetë, në rivajet 700 vjetë larkësi, njëna prej barësëve të Arshit Allah Ta'ala. Jemi të folë për melek gjigant të cilët do të të rejeqin një gjehnem dhe do të asjellin njerëzve për me e pa se kjo është ajo o gjehnemli. Qëfar është premtu juve fedhuku bima këntum ta amalun dhe thotë Allah Ta'ala shion e atë të cilin e kini vepru. Ska denim pa arsye. Se cili që do të futet në të e ka arsyen pse është fut në zalmin e gjehnamit. Andaj neve tërë këtë mund që e bëjmë këtë botë është për me i pështu që saj dite, që kur të kalem mbi urën e siratit, që është i vendosën mbi gjehnam, nuk ka me shku në gjennet që është nalt, pa e kalu gjehnamin që është poshtë. Dhe kjo bëhet, dhe ku bëhet, me një urë që është më hollë se kimia e flokut, dhe sa majnë prejtë se majnë e shpatës. Hajme në vetë, qysh kalohet, zjarë i matë posh për të prejtë, gati i pa fund, dhe sa ty për të thuhet, kalohet në urtë siratit, e cila është, si ku një kime e flokët,
veç që qënë një tjetër, një kimet flokët, veç këshyre se sa është e hull, merë një dhe këqyre, po të thua ty, kime kalu për mi qëta, hec, ti që shto që shje, hajt hec, dhe e mpreft, si zhilet, hec, që kime bëha dilla jam, ti edhe unë edhe kretë mësliman, sënë të një mën baba, sënë të një mën nana, sënë të një mën e vladi, sënë të një mën avokati, së mund me të një mu u shtrije, o bjeri, kretë u shtrije të qafirve, ajde një brez një një mëni, se marum, ku jo në alatët ton, thirë këtë dush, atë dit, së një mën, atë dit ti, vetër kime e kalu urën e siratit, vetër, ta shkujto që shkime e kalu urën e siratit, 50.000 vjetë në ditë masherit, kime nejtë s'ka me të folë kërkush, mas 50.000 vjetë po të vinë po t'i logaritin vepat e tua, po e shiqen veti sa namazës s'ke farë, sa s'ke dhonë zeqatë, sa ke bo gibet, që shke përgoju, sa ju ke i njëzve në hak, zina ke borra, ki ke pi, kamat ke përdor, të gjitha punt, kime i qitë, mi shoshi 50.000 vjetë, para se Allah e me ti matë ty në peshoj, e pas të e ne kanë me thonë, hajtë kalo. Se cili, edhe gjenemlit edhe gjenetlive. Kaloni, gjenemlit bi, parameno vetë, po presin që aty me lachet e gjenemit, pi shofim se si po i marin gjenemlit, po i qenë, dhe neve po na pret kalimin në atë urë. Nësi e me iman bidhni lajt, ta'ala ti do t'je shumë i qetë, se Allah ta'ala ka me të qetsu. Nëse je me iman dhe ke bo punë shumë të mira, urën e sirati që është ma e hollë se kimja flokut, ma e hollë, nano, që zoti e din a unë e shemë e sujë sa gëma jo, aty Allah ta'ala sa tjetë imani ma i fort, do të baje që kalimit tjetë i shpejtë si kur vetime. Veç kër e shevetin do lana, alhamdulillah, pështum, Allah, apështova, apështova, ja rab, napështova, o Allah, napështova. Dhe në tonë, tek qëtë moment, të bjerë mend nonën ku o kom. Derin qëtë moment, vlaznin, as non, as ba, as evlat, as shok, as kush brezka me tronë mend, kush. Se cili kena me thonë, nefsi, nefsi, uve shpirti jem të apështaj. Edhe Ademi a.s. baba janë i njerëzimit. Edhe të gjithë, Pejgambert e Allahu Teala, të gjithë kanë me thonë nefsi, nefsi. Për veti jam të këqyrë më stypni për e meje që mujme në dërmjetësu të Zoti, të Allahu Azogjel. Veç Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dajtë cilit jemi shumë pa edep dhe si angojmë synetet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as dëmë mu dokë si aj, as mu falë si aj, as me ngu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aj është i cili ka me anë ditë kiametit dhe ka me thonë këty në mëslimanve kërë plipin rigjagji, o thuni Allahet bëmë në letësu logarin, ka me thonë u bo, ka me shku me iranë sejde, Allahut subhanehu e ta'ala para ti me madhnu me emnat që kur si ka përmend ma heret dhe me lavdatat që kur si ka përmend ma heret, Allah mi thonë, selja Muhammed, pyt, lyp, se e komendën me dhonë ty, lyp, atëre ka me thonë ummeti, ummetin pështoma, jara, shefat, e këtë shefat me fitu të Resulullah se zemë ditë kiametin së në fitën me thonë me vlydet bidatit, shefat ja Resulullah, e këtë dërvishi, Allah, taknaci, kjo është shirkë, këtë qëtë prej dinit, me lypë prej të vdekmit, ndihm qëtë prej dinit, dhe kalëzën ju, aty në që piskasin, që këtë qëtë prej dinit, kjo është shirkë. Neve kemi drejt me thonë, o Zot, mos në bon mahrum, mos në ndalo shefatin e pejgamberit të në ditë gjykimit, po jo mi thonë, ja Rasulullah shefat, tim bon shefat, la jeshfa o ndahu illa bi idhni, kër kush së në bon shefat të Allahu, pa iznin, pa lejnë Allahut, lype pra Allahit këtë izen, qësh mundet ti me shkun të lasu dhe mi thonë, a bën ti me marshu këta në nëzonsi, nëzonsit, këto në të dytë qokët bankës, arsiptari për rria tëne, edhe mi këqyrë, që ha ka thot më rëky, po unë jam këto arsiptari. Qësh robi, robi të lypë shefat? Neve lypëm për Allahot që me naba, dhe sa ma me cërëm ka thonë, nëse ma lejtëzoni këtë dua mas e zonit, dhe këta mësëne për me që o musliman, dhe thuni mas e zonit, mas i të përfundoj e zoni me zini, thuj, Allahumma rabbe hadhihi da'wati tamma, والصلاة القائمة
آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Jep ja o Zot Muhammedit këtë vend, se veç një vend është për një njeri. Gjenneti i ka 100 shkallë, 99 jenë për njetë, thjeshtit i 100, jo për një. I ka thonë Muhammed a.s. qaj makam Mahmud, qaj vend i ndershëm, që quhet El Wasila, lutë në Allahin mu me madhon, nëse ju luteni për këtë punë, unë ndërmjetësoj për ju në ditën e gjykimit. Mëso, se kam e të vitë, në ditën e kiametit, sa gjunaha i kemi vaki, duhet Rasulullah s.a.s. me shku edhe në emën teme dhe të tëndin edhe gjithëve me kërku të Allahu Teala, që Allahu Azza wa Jall me na i falë mëkatët dhe gjunahët tonë. A i zjarë me gjëhnamet, ka thonë Rasulullah s.a.s. në një hadith që e transmeton Ahmedi dhe Tirmidhiu, do të paraqiten edhe figura shumë trishtueshme, si në për filmat horror që dalin do kryna, që dalin për jashta, halo ma trishtueshme, se mas fare, dim një sen, në gjëhnem, edhe me laqet e gjëhnemit, zebanit, edhe maliku janë shumë trishtueshme. Mos kujto me laqet ka në gjëhnem që ato janë bukuroshe, kanë me të prit ty të bukra. Shumë janë trishtueshme, Allah i në ru, shumë janë trishtueshme. Dhe shumë jenë të ashpra, s'ka mshirë për e tyne. Kanë me lypë mshirë që Allahu Teala me imshiru, edhe kanë me i thonë, si ju kam shiru juve imshirëshmi, i gjithë mshirëshmi, mshiruzi i gjithë mshiruzve, si ju kam shirua për e neve, për lypë një rahmetë. Pasa jeti tjetë, as ju kanë ardhë juve pejgamberta, pas kini pas Kurana, pas kini pas Rasulullah, pas kini pas hoxallar që ja u kanë të rejkë vrejtën, o musliman falë një namazin se kush falë namaz o gjëhnem li, o musliman jep në zeqatin se kush nuk e jep o gjëhnem li, o i motra muslimane mbulon një kokat dhe vrejtët tuje se kush si mbulon o gjëhnem li, a kur si kini një, as kini një o trektar që rakia është haram, mu pi edhe mu shit, as i kini një, por kom një, as i kini që agjerimi është farza, farza veç për dime, se unë në verës së mëjë. Hazreti Omeri radiallahu anhu e afron të gishtin e vetë nga të qirit dhe e mante deri sa fillonin fluskat mi dalë dhe thoshte, duro ja Omer, duro, për që kime bo në dynjo me gjenemin, që kime bo?